अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन वमिन्हुम मन यक़ूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख़्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। पहली आयत जो मैंने तिलावत की है उसका तर्जुमा है कि उन्हीं में से वो भी है हमें दुनिया में भी हसन अता कर O Zoti ynë, na jep të mira edhe në këtë botë dhe na jep të mira edhe në botën tjetër dhe na ruaj nga ndëshkimi I zjarrit. दूसरी आयत का तर्जुमा है Ajeti tjetër do të thotë किसी जान पर Allahu nuk e ngarkon asnjë shpirt për te fuqisë që ka. है जो उसने कमाया I përket njeriut do bie asaj vepre që bëri ai. Ndërsa nëse ka bërë diçka të keqe, atëherë edhe pasojë e saj bie mbi të. Zoti ynë mos na kërko llogari nëse harrojmë ose lajthitim. Zoti ynë mos na ngarko barë të rënd, ashtu siç I ngarkove ata para nesh për shkak të mëkateve të tyre. Zoti ynë mos na ngarko me diçka që nuk mund të bartim.
और हम पर रहम na i shlye gjunahet tona, na fal dhe na mëshiro. Vetëm ti e Zoti ynë, prandaj na jep fitore kundër popullit kundërshtar. Këto janë dy ajetet kuranore, pra dy lutje kuranore rreth të cilave unë do të flas diçka. Por së pari dua t'ju lexoj një fragment nga shkrimet e Mesihut e Premtuar alayhis salam, i cili tregon realitetin e lutjes dhe filozofinë e saj. Ai shkruan: njeriu i cili i lutet Zotit në gjendje vështirësie dhe hidërimi dhe ja kërkon zgjidhjen e shqetësimeve të tij, fiton qetësi dhe lumturi të vërtetë nga Zoti i Madhërisëm, por me kusht që lutjen e tij ta çojë në shkallën kur nuk i mbetet asnjë tëmet. Nga njëherë ndonë se arrin qëllimin si që kishte dashur, ai sigurisht gjen një lloj ngushëllimi dhe qetësie nga Zoti i Lartësuar. Ai kurse si nuk kthehet duar bosh, përveç përmbushjes së kërkesës i rritet edhe fuqia e besimit dhe i shtohet bindja, ndërsa ai që nuk i drejtohet Zotit me anë të lutjes mbetet i verbër në këtë botë dhe kështu i vjen vdekja. Hazrat Mesih Premtuar Salam vazhdon duke shkruar që në fjalimet tona ka përgjigje të mjaftueshme për ata njerëz të përsipër, të cilët për shkak të vështrimit të cekët dhe të gabuar ngren akuza duke thënë se ka mjaft njerëz që ndonë se i përkushtohen tërësisht lutjes, qoftë me fjalë, qoftë me sjellje, nuk arrin kur qëllimin e tyre dhe vdesin të dështuar. Ndërsa karshit tyre ka asisoj njerëzish që nuk besojnë as në lutje e as në Zot, por arrin gjithçka në jetë duke korrur suksese të mëdha. Qëllimi i vërtet i lutjes është që njeriu të fitojë qetësinë, prehjen dhe lumturinë e vërtetë. Ai që sheh vetëm të dukshmen kujton që synimi për të cilin lutet njeriu nuk është arritur. Ndërsa Mesihu Premtuar alayhis salam shtellon rastin e tij njeriu, lutja e të cilit është e vërtetë, duke shpjeguar që kushti i parë është që lutja të arrijë shkallën më të lartë. Njeriu që në të vërtet bën lutje nuk shef vetëm anën e dukshme, pra duke qenë besimtar ai gëzon urtësinë që jepet besimtarit. Ai është i vetëdijshëm për lidhjen me Zotin e Lartësuar. Ai nuk shef vetëm kaq se a u plotësua ka lutja e tij, por fiton qetësinë dhe lumturinë e vërtetë. Mesihu Premtuar Salam thotë: kjo absolutisht nuk është e vërtetë që lumturia jon qëndron vetëm në atë çështje që duam të realizohet me anë të lutjes. Vetëm Zoti e di që ku buron lumturia jon, ku qëndron lumturia jon. Ai në jep atë pas një lutjeje të përsosur. Ai që bën lutje me qeltërsi të zemrës, kur nuk mund të mbetet duar bosh. Lumturia që nuk mund të blihet as me para, as me pushtet e as me shëndet, gjendet në dorën e Zotit. Ai i jep kujt të dojë. Megjithatë, ajo shfaqet pas lutjeve të plota. Nëse do Zoti i Lartësuar, një rob i sinqert mund të shijojë ato kënaqësi mu përballë vështirësisë, që nuk mund të përjetojë as mbreti i një perandorie në kulmin e pushtetit. Kjo është përmbushja e vërtetë e dëshirave që gëzojnë në fund lutjebërësit. Huzuri shpjegon që kënaqësia që përjeton lutjebërësi shfaqet vetëm në rrethana të vështira dhe atë nuk gëzon as mbreti. Pra, ky është realiteti i lutjes dhe ajo ka një filozofi. Kjo është esenca e lutjes.
Dhe i tillë duhet të jetë besimi i një besimtari të vërtetë. Dhe ne duhet të mbajmë këtë gjithmonë parasysh. Pra, siç ka shpjeguar Mesihu premtuar selam, që për plotësimin e lutjes nevojitet që ajo të arrijë shkallën më të lartë. Kur lutja arrin deri në këtë shkallë, atëherë ndodh që ose lutja pranohet dhe nisen të shfaqen shenjat e pranimit të saj, ose zemra fiton karar dhe prehje, dhe brenga që i kishte shtyr njeriu për të bërë lutje zhduket plotësisht. Ai fiton një lloj qetësie dhe beson se çfarë do që do të ndodhë më tej, do të jetë në dobitë e tij nga Zoti i lartësuar. I tillë duhet të jetë gjykimi i një besimtari të vërtetë. Allahu në mundësoft të gjithëve që të arrijmë këtë shkallë besimi. Madje edhe kjo mundësi vjen përmes mëshirës së Zotit. Andaj duhet lutur edhe për të fituar mëshirën dhe bekimin e Zotit. Dua t'ju tërheq vëmendjen ndaj dy ajeteve kuranore. Këto janë ndër ato ajete që recitohen shpesh dhe shumica prej nesh i dinë përmendesh. Njëri prej tyre është Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Domethënë, o Zoti ynë, jepna të mira në këtë botë dhe jepna të mira edhe në botën tjetër. Dhe na ruaj nga ndëshkimi i zjarrit. Këtë lutje bënte shpesh i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Madje u bënte porosi edhe sahabëve të tij për të recituar atë. Një herë edhe Mesihu premtuar selam porositi antarët e xhamatit që të bënin këtë lutje në rekatin e fundit të çdo namazi pas gjatë qëndrimit pas rukus. Po kështu edhe kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu në mjaft fjalimet e tij u ka tërhequr vëmendja ahmedianëve ndaj kësaj lutjeje. Ai gjithashtu ka shpjeguar kuptimin e saj. Kështu që kjo lutje mban një rëndësi të veçantë. Edhe nëse kjo lutje vlen për çdo kohë dhe çdo epokë, por sot kur trazirat dhe çrregullimet janë përhapur kudo në botë, ne duhet të bëjmë këtë lutje me një përkushtim të veçantë. Fjala hasana do të thot vepra e mirë, mirësi, dobi. Pra, diçka që nuk mban ligësi apo të keqen. Diçka që sjell vetëm dobi dhe është në përputhje me pëlqimin e Zotit të lartësuar. Për muslimanët ahmedian që jetojnë në disa vende muslimane përballen me rrethana të tilla që u nevojitet veçanërisht kjo lutje. Kundërshtarët e xhamatit dëshirojnë për të privuar muslimanët ahmedian nga çdo lloj mirësie, derisa kërkojnë që u rrëmbehet edhe e drejta për të jetuar. Në rrethana të tilla duhet lutur që o Allah, na ruaj nga të gjitha intrigat e njerëzve, sepse ta duan të na privojnë nga çdo lloj mirësie. Na mundso me anë të mëshirës sate që të marrim pjesë nga mirësitë tua. Veprat tona e kësaj dunjaje përmes pëlqimit tënd na sigurofshin të mirat e ahiretit. Çdo vepër jona e kësaj bote fitoft pëlqimin tënd. Kundërshtari po tenton të dëmtojë tregtin ton. Andaj udhëzona në atë rrugë mirësie që të dështojnë të gjitha tinxit e tyre. Për të na larguar nga besimi, ata duan të shkatrojnë riskun ton. Andaj dhurona mirësi përmes asaj rruge, që na siguron risk të pastër dhe halal. Komshin tan mos qofshin ata që na shkaktojnë vajtje dhe hidhërime. Banurat e lagjeve tona mos qofshin ata që sillen pikëllim dhe breng. O Zot, qytetet tona na u bëfshin mirësi për ne. Vendet tona na u bëfshin mirësi për ne. Zoti u aktheft sherret dhe intrigat e kundërshtarëve. Sundimtarët tanë u bëfshin të mëshirshëm, të kenë druajtje për Zotit dhe të veprojnë me drejtësi. Ne shohim
që në mjaft vende, madje edhe ato islamike, sunduesit janë shndruar në ndëshkim për popullin e tyre. Sunduesit u bofshin të kujdesshëm për të përmbushur të drejtat e tyre që varen nga ata. Nëse ti sheh që sunduesit aktual nuk janë të tillë që të përmirësohen, atëherë udhënd këtyre vendeve autoritar, udhënd këtyre vendeve autoritar që pajisen me këto veti, me qëllim që përmes tyre përfitojnë ato dobi që duhen të quhen mirësi të kësaj bote. Çdo dobi që marrim të na sjell pëlqimin tënd, o Zot, na jep miq që janë mirëdashës, të dashur që na vinë në ndihmë në rrethana të vështira dhe veprat e mira ja kthejnë me të njëjtin monedh. Në Pakistan, një grup duke ndjekur hoxhallarët ekstremistë gjithmonë mundohet të shkaktojë dëm muslimanëve ahmedian. Megjithatë, një pjesë e mirë akoma i përmbahet miqësisë. Ne nuk mund të etiketojmë çdo pakistanez si i keq, e as çdo qytetar i atyre vendeve ku xhamati ynë po përballet me kundërshtime të mëdha. S'mund të cilësojmë si i lig. Ka mjaft njerëz që kujdesin për të mbrojtur raportet miqësore. Janë dashamirës, të dhimbshur dhe ndihmojnë në çdo rast vështirësie. Para pak ditësh, një musliman ahmedian më shkroi që ata i kishin rrëmbyer në Pakistan dhe pengmarrësit kishin kërkuar një sasi aq të madhe parash që s'mund të siguronin aq shpejt brenda kësaj kohe. Ndonse vëllezërit e tij u munduan mjaft, nuk arritën të grumbullonin paratë e kërkuara. Kriminalët tashmë kanë mësuar që ligji nuk i prek dot. Andaj ata kërkuan që të paguheshin një sasi të saktuar, ndërsa për pjesën tjetër kërkuan një garanci. Por personi që do të ishte si garanci nuk duhet të ishte nga radhët e xhamatit, por të ishte një musliman jo ahmedian. Atëherë një mik i tij jo ahmedian dha garancinë e tij dhe vetëm pas kësaj ai u lirua. Shikoni se si miku i tij jo ahmedian vuri jetën e tij në rrezik. Tani pengmarrësit do të marrin pjesën e mbetur të pagesë përmes tij. Kështu që ka mjaft njerëz që sakrifikohen për muslimanët ahmedian. Pavarësisht nga mjedisi dhe ambienti në të cilët ata jetojnë, vazhdojnë të bëjnë vepra fisnike, vijojnë të shfaqin besnikërinë e tyre dhe kundërshtojnë terroristët dhe hoxhallarët ekstremistë. Pra, një ndër të mirat e kësaj bote është që të kesh një miq të sinqert, të kesh një mik të sinqert. Unë po kontrolloja një raport për atyre raporteve që në vinë nga qendrat tona mbarbotrore në shtetin Mali që ndodhet në Afrikë. Xhamati ka vendosur disa stacione të reja radioje. Përmes këtyre stacioneve po vazhdon fuqishëm fushata e përhapjes së mesazhit të Islam Ahmediatit. Disa nga hoxhallarët që financohen nga vendet muslimane arabe përpiqen të pengojnë misionin e xhamatit, duke shkaktuar edhe dëme materiale. Pra këta hoxhallar lëshuan edhe kërcënime kundër misionarëve tanë. U kanosen me telefonata dhe bëjnë fushat kundër nesh për të keq informuar njerëzit. Ata përhapin se ne nuk jemi musliman e të tjerë. Pra disa arrin shkallën më të ulët në këtë sjellje. E njëjta situatë u shfaq edhe në shtetin Mali. Domethënë, kundërshtimi dhe urrëtia arritën kulmin. Atëherë kur intelektualët e atjeshëm, të panshëm dhe me ndikim mësuan për këtë situatë, ata më njëherë lajmëruan xhamatin duke i thënë misionarit ton që mos keni frikë, vazhdoni misionin tuaj, sepse Islami i vërtet është ky që ju po përhapni. Askush s'mund ta pengojë ju. Kështu që Zoti i lartësuar kudo na siguron miq të vërtet që edhe nëse nuk janë ahmedian, luajnë rolin e tyre në përhapjen e Islam Ahmediat. Pra, edhe kjo është ndër të mirat e kësaj bote. Pra, sa më shumë do të zgjeroni kufit e fjalës hasana
aq më shumë shtrihet kuptimi i saj. Sado mirësitë dhe mjetet për një përfundim të mirë që i përgjigjet çdo aspekti të kësaj jete, i lypen Zotit të lartësuar. Ato të gjitha përfshihen në botkuptimin e fjalës hasana. प्रोपेगेंडा भी करते हैं कि इनकी बातें न सुनो, ये काफिर हैं और फलां हैं और फलां हैं. Në jetën individuale është gruaja e kujdesshme, një bashkëshort i përkushtuar, fëmijët e shkëlqyer dhe një jetë e shëndetshme. Pra, për ne gjithçka që mban mirësi dhe dobi për ne është e mira e kësaj bote, është hasana. Madje edhe besimtari këtë synon që Allahu i lartësuar t'i dhurojë gjithçka që i nevojitet, qoftë nga në dukshme apo e padukshme, sepse vetëm Zoti ka dije për të dukshme dhe të padukshme. Prandaj ai mund të vendosë se cilat gjëra kanë dobi për ne nga këto dy aspekte. Sigurisht ne mund të gabojmë, ndërsa Zoti i lartësuar është i pastër nga çdo lloj llogaritje të gabuar. Nganjëherë e kujtojmë dikë si shok i sinqert, ndërsa po na sjell dëm, ndërsa po ai na sjell dëm. Kam një raste ku njerëzit sillen me shumë mirëbesim tek miqtë e tyre, i bëjnë ortak në biznes, ndërsa ata u sillin dëm. Disa herë ne i besojmë dikujt autoritet, pra japim autorizim dikujt, ndërsa ata na bëjnë qeder. Përveç shqetësimeve në xhamat, edhe në jetën e përditshme, ne shohim që disa njerëz bëjnë disa veprime që na shkaktojnë vështirësi të mëdha. Andaj, nëse Allahu i lartësuar në pranon lutjen, Rabbana atina fid dunya hasana, domethënë o Zoti ynë, na jep të mira në këtë botë, atëherë njeriu mund të ruhet nga të gjitha shqetësimet, qofshin kolektive apo individuale. Dhe jo vetëm që ai ruhet, por merr pjesë në bekimet e Zotit dhe gëzon pëlqimin e tij. Pastaj lutja vazhdon me fjalët wa fil akhirati hasana. Domethënë na jep të mira edhe në ahiret. Hazret Kalifi Dyutër radhiyallahu ka shpjeguar këtë ajet dhe ka thënë që njerëzit kujtojnë se në ahiret na pret vetëm e mira. Derisa njeriu po i lutet Zotit për të mirat në ahiret, nëse Zoti ja pranon lutjen, atëherë ai sigurisht do të fitojë vetëm të mira. Por çfarë do të thotë të mirat e dukshme dhe të padukshme? Ai vetë shpjegon që edhe nëse të gjitha gjërat në ahiret janë të mira, por disa prej tyre janë të tilla që në duke janë të shëmtuara, por në brendësi mbajnë mirësi. Për shembull, ka xhehenem. Sipas Kuranit famlar, ai është një mjet për reformimin dhe pastrimin e njeriut. Nga një anë, ai simbolizon të keqen. Andaj Zoti vuri këto fjalë edhe në lidhje me ahiretin. Atëherë duhet të lutuni që o Zot, mos na pastro përmes xhenemit, por na dëlirso përmes mëshirës sate. Mos na jep ato gjëra në ahiret që janë të mira vetëm në fqetësi. Pra, xhenemi është i dobishëm vetëm në anën e padukshme, sepse përmes tij njeriu i afrohet Zotit, ndërsa në dukje është i dëmshëm, sepse është ndëshkim. E vetmja mirësi në ahiret është xheneti, sepse ai është i bukur edhe në dukje, edhe në fqetësi. Duhet të kemi parasysh edhe këtë, që të mirat e kësaj bote janë përcaktuese edhe për të mirat e ahiretit. Ashtu siç në jetën e kësaj dunjaje çdo gjë që përfshin dobin, qoftë në anën e dukshme apo në të padukshme, na siguron pëlqimin dhe kënaqësinë e Zotit dhe na premton për çdo mirësi dhe dhunti në ahiret që janë të hijshme edhe në dukje, po ashtu në fshehtësi. Hazret Masihu premtuar selam shkruan: njeriu i nevojiten dy gjëra për të kënaqur shpirtin e tij. E para, që gjatë jetës së shkurtër të kësaj bote të ruhet nga të gjitha sprovat, vështirësitë dhe fatkeqësitë, dhe së dyti t'i ka përsëri ligësinë, imoralitetin dhe sëmundjet e tjera shpirtërore që ja largojnë Zotit.
तो इसलिए kështu që कि तुम ये e दुआ mira e करो kësaj bote कि është që njeriu të ruhet हमारी nga इस्लाह vështirësitë, दौलत से ना हो nga një बल्कि jetë तेरे e फजल से fëlliqur dhe poshtërsia, और आखिरत में qofshin हमें ato वो materiale चीजें apo दे shpirtërore. जो सिर्फ बातन में Allahu ही अच्छी thot, है khuliqal insanu जैसे दौलत dha'ifa, बातन में अच्छा है domethënë njeriu इससे është खुदा krijuar ताला का i dobët. कुर्ब हासिल होता है मगर जाहिर में Njeriu बुरा है dëshpërohet nga jeta vetëm nëse i del plag आखिरत में në हसना thua. सिर्फ जन्नत है इसका जाहिर भी अच्छा है और बातन भी अच्छा है Domethënë njeriu यहाँ dëshpërohet ये भी nga याद jeta रखना vetëm चाहिए nëse i del plag कि në इस thua. दुनिया की हसना Po kështu, fëlliqet हसना का भी jeta पास njeriu fjala bie अगर për इस grad दुनिया में të përdal, हर चीज sa e tmerrshme dhe e इसका errët जाहिर është भी jeta e tyre. और बातन भी अच्छा है Bash si और kafsh, अल्लाह ताला की रजा tamam si kafsh. Nuk Filani kanë vala. asnjë haber për Zotin apo për तो आखिरत में ahiretin. भी ऐसी हसना E मिलेगी mira e kësaj bote do të इसका जाहिर भी thotë अच्छा हो që Zoti और बातन भी अच्छा të na ruajë nga çdo aspekt, हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम एक जगह इस बारे में nëse फरमाते i हैं përket kësaj bote इंसान apo ahiretit. अपने नफ्स की Pra खुशहाली të के mbrojë nga वास्ते çdo mbrapshtësi. दो चीजों का मोहताज है Kur themi दुनिया की wa fil मुख्तलिफ akhirati जिंदगी hasana, और इसमें जो कुछ atëherë aspekti i ahiretit është gjithashtu rezultat i të mirave të kësaj bote. Nëse njeriu merr pjesë në të mirat e kësaj bote, atëherë kjo është një shenjë e mirë për ahiretin e tij. जो उसे खुदा ताला से दूर Është e gabuar që thonë इनसे निजात disa पावे। njerëz तो që दुनिया का nuk हसना ka ये nevojë है t'i kërkojmë कि Zotit क्या të mirat e जिस्मानी kësaj और क्या bote रूहानी तौर पर dhe lutuni vetëm për të हर mirat एक në बला और ahiret. गंदी जिंदगी और जिल्लत से Shëndeti महफूज njeriu रहे। e të tjerë janë çështje që i sigurojnë njeriu mundësi për të bërë diçka për jetën e ahiretit. कि फरमाया कि एक नाखून ही में दर्द हो तो जिंदगी बेजार हो जाती है Për këtë arsye bota në raport me फरमाया ahiretin इसी तरह जब इंसान की quhet जिंदगी खराब होती है ara, domethënë quhet जैसे ara, तबारी और domethënë तबदुल fusha e veprimit, कि उनकी जिंदगी कैसी जुल्मत से भरी हुई है ndërsa ahireti Bahen ki तरह, quhet të korra. जानवरों की तरह की जिंदगी है Atë që mbillin në dunja कि do të खुदा और korrni आखिरत atje. के- आखिरत की खबर Në नहीं fakt, ai të cilit Dunia ka Zoti hësana i yही jep है shëndet, कि खुदा हर एक nder, पहलू fëmijë dhe mbarësi से ख्वाब दुनिया का dhe të हो, ketë और realizuar आखिरत का vepra të हर mira एक इखलास fisnike, महफूज रखे। atëherë për të shpresojmë që edhe ahireti i tij do të jetë i आखिरत का mbar. पहलू है वो भी दुनिया की हसना का समरा Pastaj है उसी का në फल fund है të këtij ajeti Allahu अगर thotë दुनिया का waqina हसना इंसान को adhaban मिल nar. जावे Lutuni तो që o Zot na ruaj nga ndëshkimi i zjarrit. ये गलत है Ktu जो लोग कहते हैं nuk i कि kushtohet दुनिया का हसना vëmendje क्या मानना है। vetëm dëshkimit të Akhireti ahiretit, भलाई मांगो। por na porositet फरमाया që të कि lutemi për të mbrojtur जिससे edhe nga जिस्मानी zjarri वगैरह i ऐसे dunjas. उमूर हैं Pra ndëshkimi i जिससे zjarrit इंसान që को nga आराम edhe në मिलता këtë है। botë. और Kështu इसी që के në जरिए से këtë वो आखिरत ajet के लिए na कुछ mësohet lutje सकता për है। të mbrojtur nga të dyja और ndëshkimet इसलिए ही të दुनिया को dunjas आखिरत dhe të का ahiretit. मदरा कहते हैं यानी Zjarri i dunjas आखिरत की është खेती कहते i हैं। shumëllojshëm. Janë hidhërime, वो यहाँ pikëllime जाके dhe काटो। dhimbje të cilat nëse do Zoti दरहकीकत mund të जिसे kthehen खुदा në mirësi. दुनिया में सेहत, इज्जत, औलाद, Shembulli i zjarrit आफियत në këtë देवे। botë përputhet me और situatën उम्दा aktuale të disa अमाल shteteve. सालिया उसके हों Askush nuk mund të उम्मीद parashikojë होती है që कि duke उसकी qenë në आखिरत shtëpi अच्छी apo हो। duke lëvizur në pazar, sa kaq vjen një plumë dhe godet, आखिर में apo shpërthehet një bombë, duke plagosur njeriu apo duke i marr jetën. हमें आग Janë के shumë अजाब से jetë kështu, janë shumë इसमें raste सिर्फ kështu. आखिरत के अजाब Pra janë humbur ना की shumë तरफ भी jetë नहीं kështu. लाई गई। Pra बल्कि kur इससे njeriu बचने की दुआ lutet करो। duke u kërkuar Zotit mbrojtje nga ndëshkimi i zjarrit, kur ato rrethana ekzistojnë rreth tij dhe veprat e tij janë fisnike, atëherë Zoti sigurisht i përgjigjet lutjes së tij बस dhe e mbron nga të gjitha rreziqet. दोनों के अजाब Kjo और lutje नार से vlen बचने के लिए edhe दुआ për करें। mbrojtje nga rreziqet që na vijnë nga terroristët. Para दुनिया pak के ditësh अजाब në नार Karachi, में Pakistan, भी किस्म के një musliman ahmedian मुसीबतें हैं और दुख हैं 45 vjeç जो अगर अल्लाह ताला चाहे kishte dalë nga shtëpia e tij për të bërë So, pazar, këtë bajaj, vetëm pas pak minutash u bën përfshinë në një shpërthim të fuqishëm. इस Në दुनिया këtë में ngjarje të paktën 50 veta kanë अजाब humbur नार jetë. की एक मिसाल Kjo ahmedian gjithashtu u martirizua në këtë tragjedi. वो भी हैं Sot कोई kudo पता नहीं këta terroristë घर बैठे kanë vendosur या gratskat बाजार e में zjarrit. फिरते हुए कहाँ से Nevoja e बुजुर्ग kësaj गोली आए lutjeje për të mbrojtur और nga कोई ndëshkimi i बुरा zjarrit të और tyre इंसान को është लौलान jetike. करते या Kur उसकी जिंदगी ले dhe ले। kur do të ndodhë diçka, këtë e di vetëm Zoti. कई जाने Andaj की वजह njeriu duhet t'i lutet vetëm atij që qoftë qëndrimi i tij në shtëpi apo dalja e tij në pazar, gjithçka përmes mëshirës së tij të bëhet burim mirësie për të. अमल हो रहे हों Mesiu premtues selam shkruan, जिंदगी lutja i अल्लाह nevojitet ताला इस दुआ को vetëm कबूल करते atij, हुए इन चीजों से बचा të लेता है। cilit janë mbyllur të gjitha dyert dhe nuk i ka mbetur asnjë derë përveç asaj të Zotit. Dhe kështu kjo lutje Aq buron të nga shuur shpirti i tij. जो दहशतगर्द
unë kishe shpjeguar këtë temë në hutben e para 2 javëve. Pra këtu Mesih premtues selam thot, lutja i nevojitet vetëm atij të cilit i janë mbyllur të gjitha dyert dhe nuk i ka mbetur asnjë derë përveç asaj të Zotit. Dhe kështu kjo lutje buron nga shpirti i tij. Pra lutja Rabbana atina fid dunya hasana u takon vetëm atyre që njohin vetëm Zotin si ndihmës. Ata janë të bindur që para Zotit të tyre të gjitha mjetet e tjera janë hiç. Zjarri nuk nënkupton vetëm ai i kiametit, por edhe ai që jeton gjatë, por edhe ai njeri që jeton gjatë shikon që edhe në këtë botë mira lloj zjarresh janë mira lloj zjarresh. Ata që kanë përvojë dinë që në këtë botë ka lloj zjarresh, ndëshkimesh, frikash, vrasjesh, urije, sëmundjesh, disfatash, dështimesh, dyshimesh, përhumbje dhe rënje, mira lloj pikëllimesh, dhimbjesh rreth fëmijëve dhe bashorteve, ngërqesh në lidhjet farefisnore e të tjerë. Të gjitha këto janë zjarre dhe besimtari lutet që të ruhet nga çdo lloj zjarri. Kur ne kemi kapur dorën tënde, atëherë na ruaj nga të gjitha këto ndodhit që mund t'i shkatrojnë jetë njeriu dhe janë si zjarr për të. Lutja tjetër që në nevojitet mjaft është ajeti i fundit i sures El-Bekare. Allahu lartësuar në porosit që t'i lutemi Rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana. Do me thënë o Zoti ynë, mos na kërko llogari nëse harrojmë apo bëjmë ndonjë gabim. Harrimi do të thotë që diçka që ishte e rëndësishme të mos kryhet. Së pari nuk e lam me dashje, por e harruam. Së dyti nuk dinim që nëse e lam apo nëse e lam apo nuk e bëm në kohën e duhur, atëherë që rëndësi kishte ajo punë. Pra kujtuam që s'kishte problem. Çfarë ka nëse nuk bëm? Ishte diçka e thjeshtë. Prandaj i lutemi Allahut që na ruaj nga harrimi dhe lehtësitje. Ndonjëherë mund të rastiset që ka një punë të rëndësishme. Njeriu nuk ka kurfar dijeni se cila detyrë është e rëndësishme dhe cila jo. A mos valë ndikon mos realizimi i asaj detyre në zhvillimin ton shpirtëror, në lidhjen ton me Zotin e Lartësuar. Prandaj o Allah, na ruaj nga gabimet e tilla. Por nëse ne i kemi ato gabime, atëherë mos na kërko llogari për to. O Zot, mos na kap nëse kemi realizuar keq detyrën e ngarkuar. Apo kemi bërë një vepër që s'duhet të kishim bërë. Përkundrazi, fal na gabimet tona. Dhe duke i falur ato, na mbro dhe nga pasojat, na mbro edhe nga pasojat e tyre, si dhe nga zemrimi yt. Por nëse vazhdojmë të përsërisim veprimin e gabuar me dashje, të mos kujdesemi as pak për të përmirësuar dhe vazhdojmë të bëjmë këtë lutje, atëherë ajo nuk do jetë më lutje. Ajo nuk do të jetë më lutje, por një lojë me Zotin e Lartësuar. Si dhe me lutje. Kështu që lutjet synojnë përfundime të këndshme dhe jo për të sprovuar Zotin. Aty ku gjenden veprat fisnike, atëherë edhe lutjet bëhen të sinqerta dhe të vërteta, siç ka shpjeguar Mesihu premtues selam. Pastaj thot Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Mos na ngarko barë të rëndë ashtu siç i ngarkove ata para nesh. Dohet të kemi parasysh që faljet apo porositë e Kuranit famlar nuk janë barë të jashtëzakonshme. Zoti i Lartësuar ka pohuar pak më parë se la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Do të thënë Allahu nuk e ngarkon asnjë shpirt për te fuqisë që ka. Allah i bën porosi njeriu sipas fuqisë dhe mundësisë së njeriu. Popujt e mëparshëm mund të shkuan për shkak të disa mëkateve të tyre. या ऐसा काम करने से जो हमें नहीं करना चाहिए हमें पकड़ में न ले.
O Zot, mos në ndëshko ashtu si që ndëshkove ata. Na mundso që të mos përsëritim ato gabime që bën popujt e mëparshëm dhe si rrjedhoi u shkatruan. Së mund të bëhet që edhe të mëkatojmë dhe të kërkojmë që të mos ndëshkohemi. Kjo i kundërvihet ligjit të përgjithshëm të Zotit. Pra kjo lutje dhe përpjekja e njeriu për të mbrojtur nga veprat e këqija e mbrojnë njeriu nga ndëshkimi. Popujt e mëparshëm u ishin në vend regjime që nuk kujdeseshin për të drejtat e tyre. Andaj na ruaj nga sundimtarët të tillë që janë bërë ndëshkim për ne. Ky dënim na ka goditur për shkak të zemrimit të Zotit. Nëse vjen si rrjedhoi e zemrimit, atëherë ka nevojë për shumë lutje të sinqerta. Nëse ky ndëshkim është vetëm si sprov, atëherë na lehtëso edhe atë. Mande Zoti na mëson këtë lutje. और उसकी वजह से उन्हें सजा मिली। यहाँ ये बात याद रखनी चाहिए कि नमाजें पढ़ने Mande Zoti na mëson këtë lutje, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Nga një herë dënimi i popujve të tjerë i bën përshtypje të mëdha njeriu. Andaj në këtë pjesë lutet edhe për të mbrojtur nga ndikimet e dënimit të popujve të tjerë. Në luftë apo në sulme terroriste bien viktima edhe ata që nuk ishin synuar të vriteshin. Për shembull, ata mund të kenë dashur të vrasin një grup të saktuar, ndërsa aty përfshihen të gjithë. Hazret Kalifi i dytë radiallahu anhu ka shpjeguar që kushti ma la taqata lana bih është vënë sepse këtu nuk është çështja e zemërimit, por bëhet fjalë për problemet dhe sprovat e kësaj bote. Njeriu s'mund të pajtohet me zemërimin e Zotit, sado të vogël të jetë ai, por dhimbje të vogla ai duron. Për sa i përket dënimeve shpirtërore, lutja tregon se nuk kemi fuqi të përballohemi ndonjë zemrim. Ndërsa kur përmenden vështirësitë materiale të kësaj jete, atëherë lutja tregon që njeriu nuk ankohet për sprova të vogla. Askush nuk mund të pohojë që gjatë gjithë jetës ai ka hecur në përvllaje me lule, sepse vetë Allahu lartësuar ka deklaruar që unë do të sprovoj njeriu. Megjithatë, për sprova që nuk nxisin zemrimin tënd dhe i shfaqin njeriu vazhdimisht i lutem Allahut që të mos jetë për te fuqisime. Besimtari asnjëherë nuk dëshiron sprova, por me që Zoti vetë ka deklaruar që ai sprovon besimtarin, andaj ai i mëson njeriu të lutje për të lehtësuar sprovën. Kështu që ai e porosit njeriu që të bëjë këtë lutje wa'fu anna, domethënë na i fshi mëkatet tona dhe na ruaj nga pasojat e tyre. Waghfir lana, na ruaj nga pasojat e dëmshme dhe ndikimet e veprave të këqija. Na mbulo mëkatet tona, sikurse unë nuk i kisha bërë kurrë. Fjala afun, domethënë mban edhe kuptimin e mëshirës. Nëse njeriu i mungon diçka, atëherë zgjidhja e saj është që ajo gjë të jepet atij. Prandaj në lutje wa'fu anna, robi i drejtohet Zotit duke thënë tashmë ajo që i mungon veprësime më plotëso me anë të mëshirës dhe mirësisë sate. Domethënë, më mëshiro për të gjitha gabimet e bëra që pengojnë progresin tim ose ndikojnë në mbarvajtjen e xhamatit dhe largoj të gjitha pengesat në rrugën e progresit. Anta Maulana, ti je Zoti ynë, padroni ynë. Njerëzit do të referojnë dobësitë tona te ti. Ata do të shprehin që këta janë që deklarojnë se xhamati i tyre është ngritur prej Zotit. Deklarojnë me të madhe, por pasojnë vajtje dhe pikëllime si çdo popull tjetër. Po kështu edhe ndëshkohen. Andaj o Zot, ti je padroni ynë dhe ne jemi shërbëtor të tu. Mëshirona. Njerëzit do të referojnë dobësitë tona. Do të kujtojnë se këto janë thjesht deklarime dhe këta nuk kanë asnjë lidhje me Zotin lartësuar. Do të dalin pengesa në çështjet e përhapjes së xhamatit, duke pasur ndikime të rënda. Andaj të lupim për mëshirën tënde. Ne pranojmë të gjitha gabimet dhe lajthitjet tona dhe ty të përgjërohemi për falje. Fansurna alal qawmil kafirin.
na shiko me vështrim të veçantë dhe na jep fitore mbi popullin kundërshtar, na jep fitore ndaj atyre që po i vënë pengesa progresit të Islamit. Qofshim ndër ata që përhapim emrin dhe mesazhin tënd kudo në botë. Sot nuk janë vetëm jo musliman apo mohuesit që shprehin mllëfin e tyre kundër Islamit, madje një grup në radhët e muslimanëve bën pengesë në përhapjen e Islamit. Madje janë musliman që po njollosin Islamin dhe bëhen pengesë në përpjekjet tona në përhapjen e Islamit në vendet jo muslimane. Të gjitha ato grupe ekstremiste apo organizata terroriste që janë krijuar në emër të Islamit dhe të cilat paraqesin një Islam ekstremist, gjithashtu ndikojnë në thirrjen tonë. Pra, ndikojnë negativisht në thirrjen tonë, në përpjekjet tona. Andaj duhet t'i lutemi Zotit të lartësuar intensivisht edhe për këtë. Ndër lutjet e tjera kemi shumë nevojë që të recitojmë edhe këtë lutje të Mesihut e premtuar selam, që ai mori si shpallje nga Zoti i lartësuar. Kjo lutje është Rabbi kulli shay'in khadimuka, Rabbi fahfadhni wansurni warhamni. Do të thënë, o Allah, më ruaj, më ndihmo dhe më mëshiro. Zoti na dhënë të mirat tek Zoti na dhënë të mirat e kësaj bote, si dhe të ahiretit. Mua më është tërhequr vëmendje veçanërisht ndaj kësaj lutje, andaj çdo ahmedian duhet ta bëjë këtë lutje në mënyrë të veçantë. Allah lartësuar ruajt çdo musliman ahmedian nga çdo lloj sherri. Na dhuroft të mirat e kësaj bote dhe të mirat e ahiretit. Na mbahet të palëkundur dhe të vendosur mbi vepra të mira. Na fal lëkundjet dhe mëkatet tona dhe na mbrojt prej tyre. Unë porosis veçanërisht muslimanët ahmedian të Pakistanit që duke kontrolluar veten e tyre t'i kushtojnë vëmendje të veçantë ndaj kësaj. Këto lutje të bëhen pjesë të pandashme të namazeve të tyre, të faljeve të tyre. Çdo musliman ahmedian ta ngjallat shpirt lutjeje brenda vetes, që me fjalët e Mesihut të premtuar selam të çojë lutjen e tij në pikën më të përsosur. Allahu na mundsoft. Amin. Allahumma amin. Fansurna lil qawmil kafirin. बस अपनी खास नजर हम पर डालते हुए हमें काफिरों की कौम पर गलबा अता। Siç unë kisha thënë që në Karachi një musliman ahmedian është martirizuar në një shpërthim bombe. Po kështu është edhe një vdekje tjetër në Pakistan, një shërbëtor i vjetër i xhamatit ka ndruar jetë. Unë do të udhëheq këto dy namaze, dy gjenaze pas faljes së xumas. Megjithatë do t'ju përmend shkurtimisht rreth jetë shkrimit të këtyre dy personave. Martiri, pra ai që është martirizuar, quhet i nderuar Mubashir Ahmed Abbasi, është i biri i Nadir Bakhsh Abbasi sahibit. Ai është martirizuar me datën 3 mars 2013. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Në familjen e tij paraqit xhamati përmes stërgjushit të tij Tongar Ali Abbasi sahibi, i cili pranoi xhamatin në dorën e Mesihut të premtuar selam. Me origjinë ai është nga India, nga provinca UP. Dy ndër të afërmit të tij kanë qenë dervish në Kadian, ndërsa gjushi i tij ishte shërbente në policinë indis, edhe pas që doli në pension, ai dedikoi jetën e tij, edhe shërbeu si inspektor për të mbledhur në sektorin e financës të xhamatit në Indi.
Abbasi sahibit उनसे हमेशा बचाए। që I cili u martirizua ishte lindur në vitin 1967, ishte 45 vjeç, edhe në vitin 1982 ishte vendosur në Karachi për shkak të punës, edhe në momentin e vdekjes ai ishte punësuar në një fabrik tekstili. Në mbrëmje të datës 3 mars, pas në faljes së akşamit në lagjen Abbas Town në Karachi, është dëgjuar një shpërthim I fuqishëm I bombës, si rezultat I të cilit kanë humbur jetë më shumë se 50 veta, edhe një numër I konsiderueshëm është plagosur. Indieri jetonte në Abbas Town në këtë lagje, edhe vetëm 5 minuta para shpërthimit ishte nisur nga shtëpia për të blerë disa ilaçe. Sipas goazanave, Mubashir Abbasi sahibi ishte shumë afër vendit shumë afër vendngjarjes, edhe për shkak të shpërthimit të fuqishëm ndroi jetë po në vend. Fillimisht po flite për humbjen e tij, që ai është humbur, por më vonë si rezultati një telefonate ai u identifikua në spital. Ishte njëri shumë I komunikueshëm, shumë I ngrohtë, edhe shumë I hapur me të tjerët, edhe kishte një raport shumë të sinqertë dhe shumë të ngrohtë dhe shumë të dashur me familjen edhe me fëmijët e tij. Ka lënë pas një, përveç bashkëshortes së tij, ka lënë pas një vajzë 12 vjeçe dhe një djalë që është 10 vjeç. Dhe ai ka edhe 3 vëllezër dhe motra. Gjenaza e dytë I përket një shërbëtori të vjetër të xhamatit, I nderuar Sayyid Doktor Sayyid Sultan Mahmud Shahid sahibi, I cili ndroi jetë me datën 3 mars të 2013 në moshën 90 vjeç. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi te Allahu tek ai dhe tek ai do të kthehemi. Ai ishte lindur me datën 16 tetor të vitit 1923 në Shekhupura. Babai I tij Sayyid Sardar Ahmad Shah sahibi ishte ndër sahabat e Mesihut premtuar selam. Ai kishte dedikuar djalin e tij para lindjes, pra ai kishte dedikuar këtë doktor sahibin para lindjes së tij, pasi që mbaroi që mori diplom në Islamia College Lahore, pastaj vazhdoi për master në Universitetin në Muslim në Aligarh, mbaroi master në kimi, pastaj u paraqit para kalifit të dytë radhiyallahu anhu, edhe Hazrat Kalifi I dytë e caktoi si ligjërues, si pedagog në fakultetin e xhamatit në Kadian. Pra në këtë mënyrë ai kishte këtë privilegj që ishte ndër pedagog të parë të këtij fakulteti. Pas ndarjes së Indis, ai vazhdoi mësimdhënien në këtë fakultet. Në vitin 1956 ai erdhi këtu në Londër, edhe mbrojti doktoratur në kimin organike në Universitetin e Londrës. Edhe pasi që kthye në Rabwa, ai vazhdoi detyrën e tij në Talim Islam College në Rabwa deri në vitin 1963. Në vitin 1963 ai erdhi sërish në Londër, edhe mbrojti post doktoratur nga Universiteti I Londrës. Ai nga vitin 1964 deri në vitin 1978 shërbeu si profesor edhe si shefi I departamentit të kimisë në fakultetin e xhamatit në Rabwa.
edhe për një kohë ai ishte edhe dekan i këtij fakulteti. Në vitin 1972 kur fakulteti i Xhamatit, kur Universiteti i Xhamatit u shtetrua nga shteti, ai u transferua në Rawalpindi edhe vazhdoi megjithatë shërbeu si dekan në 2 universitete të ndryshme. Në vitin 1986 ai doli në pension edhe pastaj duke parë gjendjen e mirueshme të institucioneve të arsimit në Rava, ai hapi disa shkolla të tij, duke filluar nga kopshti te shkollat fillore edhe te shkollat e mesme. Pra derisa nuk u hapën, nuk u qelen shkollat e Xhamatit, ai ishte i vetmi person që kishte hapur shkollat e tij, edhe për një kohë të gjatë shkollat e tij kanë shërbyer në arsimin dhe edukimin e brezave të Xhamatit. Ishte njëri shumë i thjeshtë, doktor Saib ishte njëri shumë i thjeshtë, plotsonte nevojat e nevojtarve dhe ndihmonte me çfarë lloj mënyre ata që nuk kishin mundësi për të ndjekur arsimin, ai ndihmonte edhe në arsim. Ishte njëri shumë dashamirës, edhe ishte njëri që jepte të këshilla të sinqerta. Madje në fakultetin e vajzave kishte ndërtuar edhe një ndërtesë pra bllokun për lëndën e shkencave. Kishte një lidhje shumë të ngushtë me kalifatin, ka lënë pas 2 vajza dhe 2 djem. Ishte shumë i thjeshtë edhe në mënyrën e mësimdhënies. Huzuri thotë edhe unë për një kohë të shkurtër kam ndjekur mësim prej tij, madje për disa ditë. Ai kishte një raport miqësie me studentët e tij. Ishte njëri shumë i thjeshtë, edhe nuk ishte asnjë lloj turp ose ishte njëri shumë i thjeshtë, edhe huzuri thotë që bën lutje që Allahu e lartësoft shkallën e tij shpirtërore, Zoti e falt, e mëshiroft, po kështu edhe Zoti e falt shkallën shpirtërore të martirit, edhe u dhën sabër, durim dhe guxim fëmijëve të tij. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.